Era pune. Kësisoj, Sindikata e Policisë së Kosovës ka dërguar sot peticion në Komisionin për të drejtat e njeriut. Këtë ka bërë të ditur deputetja Partisë Demokratike Ariana Musliu Shoshe, e cila është antare në këtë komision parlamentar. Ky peticion thuhet se është nënshkruar nga 5623 pjesëtarë të Policisë së Kosovës. Përmes këtij peticioni, policia ka 10 kërkesa, siç janë: ligji i pagave, shtesa e rrezikshmërisë në punë, shtesa për punë të veçantë, klasifikimi në koeficient për staf civil, shujta mujore, shpërblim për fund vet për performancë të mirë, tri paga përcjellëse për të pensionuarit, zbritja e përvojës së punës nga 0.5 në 0.25 për 15 vitet e para, sigurimi shëndetësor dhe jetësor, ligji për pensionin në Policinë e Kosovës. Shoshi ka thënë se kërkesat e tyre janë të domosdoshme dhe se duhet të aprovojnë.